Kjo është zyrtarisht tema më e madhe natyrale e krishtlinjeve në Britaninë e Madhe. Thuaj se 16 metra i lartë, ky bredh krishtlinjesh është vendosur në oborrin e një çifti që në vitin 1978, kur ata e blen shtëpinë. Sot, çifti është krenar që pema e tyre ndriçon fshatin e vogël, në periferi të kryeqytetit londinez. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Avril dhe Christopher Rollins e blen pemën 43 vjet më parë, kur ajo ishte thuaj se 1 metër dhe e mbollën në oborrin e shtëpisë, pa e menduar se ajo do të rezistonte për më shumë se 4 dekada. Fshati i tyre Ingbarrow njihet si një nga më të errëtit dhe të pandriçuarit në mbar Britaninë, dhe kjo periudhë e festave të fundvitit ndriçon çdo ditë rrugicën ku jetojnë 2000 banor me pemën e dukshme qindra metra larg. Ka madje nga ata që udhtojnë nga vjetra qytete çdo ditë për një foto pranë saj.